por që absolutisht nuk do ekzistonin konflikte të tilla, sepse inteligjenca artificiale nuk ka atë që ne i themi inteligjencën emocionale. Me një inteligjencë artificiale nuk mund të ndërtoj marrëdhënie afatshkurtra, të cilët mund të prishen për shkak ose mund të degenerojnë për shkak të një konflikti apo për shkak të një prishjes së një marrëdhënie. Pra unë mendoj domethënë logjikisht, sepse ky ka qenë një diskurs goxha i mas diskutimi që në lidhje me AI, domethënë nëse liderat botëror do ishin inteligjencë artificiale, absolutisht nuk do ekzistonin pikërisht pra luftra. Madje do ishte mendoj një botë më e bukur, një botë më e qartë, një botë më racionale, siç e thatë dhe ju. Domethënë dhe gjithmonë do kishte një rrugë zgjidhje. Pra një botë pa lider, por me inteligjencë artificiale. Këtë po themi. Një botë e udhëhequr nga digitalizimi apo inteligjenca artificiale është një botë që asnjëherë nuk do kishte divergjenca, nuk do kishte konflikte, sepse pak a shumë domethënë konfliktet realizohen si rezultat, unë e përmenda si rezultat i prishjes së marrëdhënieve, grupeve të interesave etj. Dhe janë pikërisht pra edhe dhe diku emocionale, por ajo që ndikon më shumë njeriu, domethënë ka ato që ne i themi koncepti i krenarisë. Domethënë që kjo shpesh shkakton probleme në marrëdhënie diplomatike. Pra, marrëdhëniet diplomatike do ishin akoma më të mira, domethënë, sepse inteligjenca artificiale është një instrument që do funksiononte, domethënë vetëm për të arritur progres, domethënë, në dobi të njerëzimit.